Përshëndetje të dashur miq, sot do të vazhdojmë të merremi me ushtrimet e modulit numër 7. Do të nisim me ushtrimet që kanë të bëjnë me gramatikën që kemi marrë në këtë modul ose me fjalorin e ri që kemi marrë. Atëherë, pa humbur kohë, nisim me ushtrimin e parë i cili thot: Fill in the correct word, mbushni hapësirat boshe me fjalën e duhur. Fjalët janë: snack, die, fried, taste, believe, mad, disgust, prepare, crispy and try. Atëherë snack e tham që është një ushqim i shpejt, ushqim i thatë. Die do thot vdes. Fried e skuqur. Taste shijoj. Believe besoj. Mad i çmendur për. Disgust diçka që ta shpif. Prepare përgatis. Crispy kërcitëse. Try provoj. Atëherë vazhdojmë me fjalin e parë. He doesn't like the hapsir of broccoli. Ai nuk pëlqen kë të brokolit. Normalisht bëhet fjalë për shijen. Atëherë si themi shije? Taste. Pra fjalia he doesn't like the taste of broccoli. He doesn't like the taste of broccoli. Ai nuk e pëlqen shijen e brokolit. I can't eat fried tarantulas. They, hapsir, me. Pra unë nuk i ha dot merimangat të skuqura, tarantulat e skuqura. Ato ideja është që ato ma shpifin mua. Atëherë fjala ma shpif është disgust, pra më neveritet pra. I can't eat fried tarantulas, they disgust me. The fish is poisonous, so people can, hapsir, from eating it. Peshku është helmues, kështu që njerëzit mund të, nga ngrënia e tij. Atëherë çfarë mund të bëjnë? People may die, or people can die. So the fish is poisonous, so people can die from eating it. Peshku është helmues, kështu që njerëzit mund të vdesin nga ngrënia e tij. 4. Hapsir, eat or not, I'm going out. Atëherë, kjo bëhet pra, sikur se e themi në Shqip, pra, në Dutch besoje, në Dutch jo, unë po dal, pra. Kjo është shprehje, pra, believe it or not. Believe it or not, I'm going out. Besoje se jo, unë po largohem. He goes for burgers. Ai, hapsir, për hamburgerat. Ne vëmorëm për fried brain, pra atë pjesën tek weird food, morëm një shprehje pra they go mad for. Atëherë, mad for do thotë çmendet për, pra he goes mad for burgers. He goes mad for burgers. Ai çmendet fare për hamburgera. French fries are dip hapsir potatoes. French fries janë patatet skuqura që përdoren për këto ushqimet e shpejta pra. French fries are deep fried potatoes. Pra patatet franceze po e themi janë patate të skuqura shumë, deep fried potatoes. He likes to eat a small hapsir between meals. Ati i pëlqen të haj çfarë? Një ushqim të shpejtë, domethënë të thatë midis vakteve, pra snack. He likes to eat a small snack between meals. Ati i pëlqen të haj diçka të shpejtë midis vakteve. I cook potatoes until they go. Unë i gatuaj patatet derisa bën si në ç'mënyrë. Crispy, derisa bën kërcitëse. One of those biscuits, they are delicious. Atëherë, provo një prej atyre biskotave, ato janë shumë të shijshme. Pra ideja është try. Try do thotë përpiqem, do thotë dhe provoj. Try one of those biscuits, they are delicious. Po provoj një prej atyre biskotave, janë shumë të shijshme. You need to the meal in the right way. Ti duhet ta përgatisësh vaktin në mënyrën e duhur. Atëherë kemi fjalën prepare që do thotë përgatis. Pra you need to prepare the meal in the right way. Të duhet ta përgatisësh vaktin e ushqimit në mënyrën e duhur. Atëherë vazhdojmë me ushtrimin tjetër i cili thotë complete the sentences with. Plotësoni fjalit me fjalët. Shows, understand, arrive, take, move, last, bump, work. Atëherë ne kemi marrë të gjitha këto fjalët, por do t'i përsërisim edhe një herë. Shows, shfaq ose tregon. Understand, kuptoj. Arrive, mbëri. Take, do thot marr. Move, lëviz. Last, zgjat. Bump, përplaset. Edhe work, punon. A robot welcomes you when you at the restaurant. Një robot ju mirëpret kur ju mbërrini në restorant. Atëherë nëse kujtohet pjesa për kitchen robot, pra ishte një robot i cili mirëpriste klientët kur arrinin në lokal, pra në restorant. Pra është ideja arrive, përdorim foljen arrive. A robot welcomes you when you arrive at the restaurant. Një robot ju mirëpret kur ju arrini në restorant. The waitress
Waitress është pra gjinia femërore e fjalës waiter. Zakonisht jemi mësuar me fjalën waiter, që do të thotë kamarier, ndërsa waitress është kamariere. The waitress, you to your table. Kamarierja do t'ju tregoj tavolinën tuaj. Atëherë kemi foljen show. The waitress shows you to your table. Kamarierja ju orienton për tek tavolina. Waiters, hapësir, your order. Pra kamarierët, çfarë bëjnë? Marrin porosin tuaj. Atëherë si themi marr, kemi foljen take. Waiters, take your order. Waiters, take your order. Pra kamarierët marrin porosin tuaj. The robot, hapësir, basic commands. Çfarë bëjnë robotët? Kuptojnë komanda bazë ose komanda të thjeshta. Pra si themi kuptoj, kemi fjalën understand. The robots understand basic commands. Robotët kuptojnë komanda bazë. They've got wheels to hapsir around the restaurant. Pra robotët kanë rrota për të lëvizur rreth rrotull restorantit. Atëherë kemi fjalën lëviz ose folja lëviz është move. They've got wheels to move around the restaurant. Ato kanë rrota për të zhvendosur ose për të lëvizur rreth rrotull restorantit. Try not to hapsir into tables or customers. Përpiqu të mos hapsir me tavolinat ose me klientët. Atëherë ne vëmorëm fjalën bump, që do thotë përplasem. Try not to bump into tables or customers. Përpiqu ose ki parasysh të mos përplasesh me tavolinat ose me klientët. Pra bump. How long do these batteries hapsir? Ajo që duam të shprehim në këtë fjali është sa zgjasin këto bateri. Atëherë folja zgjat do thotë last. How long do these batteries last? How long do these batteries last? Sa zgjasin këto bateri, por mund të themi edhe për shembull për filmin. How long does this film last? Sa zgjat ky film? Ose how long does this meeting last? Sa zgjat kjo mbledhje? Dakor? Fjalia tjetër, the waiters hapsir long hours in the restaurant. Çfarë bëjnë? Kamarierët punojnë për orë të gjata në restorant. Atëherë kemi foljen work, që do thotë punoj. Pra the waiters work long hours in the restaurant. Kamarierët punojnë me orë të zgjatura në restorant. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës, i cili thotë circle the correct word. Rrethoni fjalën e duhur. Germs can make us sick apo do us sick. Sipas pjesës, neve kemi marr make us sick. Germs can make us sick. Mund të na smurin, pra. Clean your hands apo clear your hands with soap and water. Ne tek pjesa kemi marr pra ku morëm katër këshillat si të ruajm ushqimin ton, pra që të mos infektohet nga mikrobet, atëherë neve morëm një pra clean your hands, kjo është shpreha, clean your hands with soap and water, pra pastrojeni duart me sapun dhe me ujë. Give me two dish cloths apo dish clothes. Atëherë normalisht neve morëm dish cloths. Dakord? Pra peshqira të pastër. Më jepni dy peshqira të pastër. Don't leave apo leave food out overnight. Mos e lini ushqimin jashtë gjatë natës ose tër natën. Tani kush është ideja? Të dyja shqiptohen leave, por e para do thot jetoj, ndërsa e dyta do thot lë. Pra ne na duhet mos e lini. Pra don't leave food out overnight. Mos e lini ushqimin jashtë frigoriferit gjatë natës. Cut the vegetables on a chopping board up a chopping container. Normalisht tek pjesa neve morëm chopping board, pra dhëras coptimi që përdorim në kuzhinë. Cut the vegetables on a chopping board. I coptoni perimet ose i prisni perimet në një dhëras coptimi. Kuzhinë pra. Milk and cheese are dairy products apo dairy pots. Normalisht neve morëm si shprehje dairy products janë produkte të bulmetit. Pra milk and cheese are dairy products. Qumshti dhe djathi janë produkte bulmeti. Atëherë vazhdojmë të rikujtojmë fjalorin e ri që kemi marrë në modulin numër 7 duke bërë këtë ushtrim të thjeshtë. Pra çfarë do të bëjmë këtu? Thjesht do të bashkojmë fjalët. Atëherë, nëse kujtohet highly, me këtë do ta lidhim chicken, highly training, highly poisonous, highly mad for apo highly fried. Ne kemi marrë tek the puffer fish, pra peshku sungjer. We said that the puffer fish is highly poisonous if you don't prepare it in exactly the right way. Pra highly poisonous do thot tejet helmues, highly poisonous. This food is highly poisonous, ose this fruit is highly poisonous. Fried, fried chicken, fried training, fried metaphor, fried fried. Atëherë e morëm tek fried tarantulas, që Cambodians say that
Pra not me ishte një fjali aty ku thuaj not many tourists try them, so try tarantulas, but Cambodians say that they are delicious and they taste like fried chicken. Fried chicken, pra kanë shijen e pulës së skuqur. Special. Atëherë special, me këtë do ta lidhim special training, special med for, special fried. Në qoftë se kujtohet po tek pjesa me puffer fish, me peshkun sfungjer, ne ve thamë që chefs have a special training, but even so about 300 people die in Japan from eating this strange fish. Pra kryekuzhinierët bën një trajnim të veçantë. Pra në këtë rast kemi special training, trajnim i veçantë. Deep med for apo deep fried. Normalisht është deep fried, do të thotë pra e skuqur shumë. These potatoes are deep fried. Or this food is deep fried. Edhe fundit go mad for. Go mad for. I go mad for burgers, I go mad for apples, I go mad for I don't know, I go mad for orange juice, pra mund përdorni. Pra kjo është një shprehje ku ne duam të themi për diçka që na pëlqen shumë. Edhe themi I really go mad for this kind of food. Pra mund shmonde për këtë lloj ushqimi. Pra go mad for. Atëherë në qoftë se kujtohet, ne kemi marrë dhe përdorimin e much, many, some, an, edhe bëm pra ushtrime gramatikore për përdorimin e secilës prej tyre. Për ta rikujtuar atë që kemi marrë dhe shpresoj që ti keni fiksuar pra përdorimin e tyre nga aspekti gramatikor, për ta rikujtuar pra këtë anë të gramatikës, ne do të bëjmë sërish një ushtrim për që më të qartë akoma. Nisim pra fjalia e parë, fjala e parë, much potatoes apo some potatoes. Atëherë much përkthehet shumë, ndërsa some përkthehet ca ose disa. Much për çfarë përdoret? Përdoret për emrat e panumërueshëm, ndërsa potatoes numërohen. Kështu që ne do të përdorim some në këtë rast, pra some potatoes, disa patata ose ca patate. Some egg apo an egg. Shohim që egg nuk ka së pas, pra nuk është në numër i shumës, kështu që na mbetet vetëm an, një vezë, an egg. A apple apo an apple. Normalisht fillon me zanore dhe ne themi an apple, një mollë. Some milk apo a milk. Atëherë, nuk mund të themi dot një qumësht, pse? Sepse fjala qumësht është emri panumërueshëm. Kështu që patjetër do të përdorim some milk, pra ca qumësht. Some biscuits apo a biscuits. Vëmre që fjala biskot, edhe pse është e numërueshme në këtë rast, ka shkronjën së pas. Pra që do të thotë është në numri shumës. Kështu që ne nuk mund të themi a biscuits, një biskota, pra do të themi some biscuits, disa biskota. Many rice apo some rice. Atëherë, normalisht orizi ose pilafi është emër i panumërueshëm, kështu që çfarë do të bëjmë në këtë rast? Nuk përdorim many. Pse? Sepse many përdoret me emrat e numërueshëm. Pra do të themi some rice, ca oriz ose ca pilaf. An banana apo a banana. Atëherë me çfarë fillon? Banana fillon me b dhe b është bashkëtingëllore. Ne kemi thënë që an vendoset para fjalëve që fillojnë me zanore, ndërsa ë para fjalëve me bashkëtingëllore. Sa zanore kishim në anglisht? 5 zanore, A, E, I, O, U. Pra sa herë që kemi një fjalë që fillon me A, E, I, O, U, ne vendosim njën ën. Pra këtu, në këtë rast kemi a banana. Atëherë, some sugar apo a sugar? Kujdes, fjala sugar, sheqeri, është emër i panumërueshëm. Pra nuk mund themi do të a sugar, një sheqer, por themi some sugar, ca sheqer. Vazhdojmë me një ushtrim tjetër tek i cili ne na duhet plotësojmë pra some any much dhe many. Pra edhe një herë të rikujtojmë ato që kemi mësuar. How potatoes have we got? Atëherë çfarë duhet? Plotësojmë tek hapësira boshe. Vëmre, emri në çfarë pra emri i dhënë potatoes është i numërueshëm apo i panumërueshëm? Dhe ne dim që potatoes është emër i numërueshëm. Atëherë çfarë përdorim për emrat e numërueshëm? Përdorim many. Pra pyetja, how many potatoes have we got? Sa patate kemi? Me atë që pyesim, me atë përgjigjemi. Not many. Jo shumë. Pra sa patate na ka mbetur? Jo shumë. There are, hapsir, carrots, but there aren't, hapsir, onions. Atëherë ne kemi thënë që në fjalit pohore në numërin shumës ne përdorim some, ndërsa në fjalit mohore dhe pyetëse ne përdorim any. Në rregull, ne këtu duam të themi janë disa karrota. Atëherë there are some carrots. There are some carrots, but there aren't. Atëherë kjo këtu është fjali mohore. Çfarë përdorim fjali mohore? Përdorim any. But there aren't any onions. There are some carrots, but there aren't any onions. Aty janë ca karrota, por nuk ka qep. Are there, hapsir, apples? Vëmre që është fjali pyetëse, edhe çfarë përdorim fjali pyetëse? Përdorim any. Are there any apples? A ka mbetur moll aty? Yes, po. But not many.
Po, por jo shumë. Pse përdorim many? Sepse many është, ose më saktë përdoret për emrat e numërueshëm. Dhe fjala mall numërohet. Atëherë fjalia tjetër, is there hapësir milk? Atëherë is there është fjali pyetëse, is there any milk? Pse? Sepse në fjali pyetëse në përdorim any. No, there isn't any. Edhe këtu është mohore, përdorim sërish any. Pra, is there any milk? A ka mbetur ndopak qumësht? No, there isn't any. Jo, nuk ka mbetur qumësht. Pra dhe njëherë, many përdoret me emrat e numërueshëm në numërin shumës, match me emrat e panumërueshëm në numërin shumës. Some përdoret në fjalit pohore në numërin shumës, ndërsa any përdoret në fjalit mohore dhe pyetëse në numërin shumës. Vazhdojmë një ushtrim tjetër i cili thotë choose the correct word, zgjidhni fjalën që duhet. People have different tastes apo delicacies in food. Në këtë e morëm tek pjesa weird food edhe thamë që people have different tastes, pra njerëzit kanë shije të ndryshme, pra different tastes. Njerëzit kanë shije të ndryshme në ushqim. Fugu is highly poisonous apo exactly poisonous? Normalisht thamë highly poisonous sepse është tejet helmues. So you need to cook it in the right way apo right training? Normalisht ne thamë you need to cook it in the right way. Na duhet ta gatuajmë në mënyrën e duhur. S'mund themi në trajnimin e duhur. Jenny goes deep fried for burgers apo goes mad for burgers? Atëherë duke përdorur disa herë në përushtrime, ne e dim shumë mirë që përdoret goes mad for burgers. She likes them a lot. Pra Jenny çmendet për hamburgerat. Ajo i pëlqen ato shumë. She fries potatoes until they go crispy apo until they go deep. Neve e kemi marë go crispy, pra i skuq patate derisa bëhen kërcitëse. Pra, she fries potatoes until they go crispy. Ajo i skuq patatet derisa bëhen kërcitëse. Some people like eating fried tarantulas. Disa njerëz pëlqejnë të hanë mirimangat e skuqura, tarantulat e skuqura. They say they are their favorite, apo they say they are delicious. Ata thonë që janë të preferuara apo ata thonë që janë të shijshme. Normalisht përdorim delicious, siç morën tek pjesa Cambodians me kambodxianët. Pra they say they are delicious, që thonë që janë të shijshme. Chefs in Japan need a special license apo special order to cook fugu. Kuzhinierëve në Japoni i duhet një leje e veçantë për të gatuar fugu, pra ne themi a special license, një leje e veçantë. Atëherë vazhdojmë me ushtrimin e radhës, i cili thotë choose the correct word, zgjidhni fjalën e duhur. There aren't any pencils, some pencils apo much pencils. Çfarë duhet bëjmë këtu? Duhet të rikujtojmë. Shohim që është fjali mohore, sepse kemi aren't dhe është në numri shumës. Atëherë çfarë përdorim në fjalit mohore dhe pyetëse përdorim any. Pra themi there aren't any pencils, nuk ndodhen lapsa. Jane has much pair of jeans, a lot pair of jeans apo a few pair of jeans. Kush është ideja? Jeans numërohen, pra jeans numërohen dhe nuk mund të përdorim much, sepse much përdoret me emrat e panumërueshëm. Nuk përdorim dot a lot. Pse? Sepse a lot do të kishte një of pas saj, por nuk e ka, kështu që eliminohet. Atëherë mbetet a few. Jane has a few pairs of jeans. Jane ka pak pal jeans ose i ka disa pal jeans. There are any books, some books apo much books on the coffee table. Atëherë, shohim që books është në numër shumës dhe është emër i numërueshëm. Much nuk mund ta përdorim sepse përdoret me emrat e panumërueshëm, ndërsa books është i numërueshëm. Any nuk e përdorim, pse? Sepse any përdoret në fjalit mohore dhe pyetëse. Atëherë na mbetet some. There are some books on the coffee table. Ndodhen ca libra mbi tavolinën e kafes. Can I have any apple please? A apple please apo an apple please? Atëherë, unë di që fjalët që fillojnë me zanore marrin përpara tyre nyjen ën. Pra, can I have an apple please? A mund të më jep një molli lutem? There aren't much, some apo many carrots in the fridge. Atëherë fjala carrots është në numrin shumës dhe është emër i numërueshëm. Çfarë përdorim për emrat e numërueshëm? Përdorim many, sepse much është për emrat e panumërueshëm. Atëherë themi there aren't many carrots in the fridge. Nuk ndodhen shumë karrota në frigorifer. Are there a posters, any posters, some posters in your bedroom? Vëmre që është fjali pyetëse. Çfarë përdorim për fjalit pyetëse dhe mohore? Përdorim any. Are there any posters in your bedroom? A ndodhen postera në dhomën tuaj të gjumit? Dakor? Can I have many, a little apo a few milk please? A mund të më jepni?
Atëherë shohim milk, çfarë është, i numërueshëm apo i panumërueshëm? Milk është emër i panumërueshëm, kështu që përdorim a little. Pse? A little dhe a few kemi thënë që përdoren ose përkthehen të dyja pak. Por a little përdoret me emrat e panumërueshëm, ndërsa a few me emrat e numërueshëm. Pra milk është emër i panumërueshëm, kështu që themi a little milk. Can I have a little milk, please? A mund të më jepni pak qumësht, ju lutem? Vazhdojmë me ushtrimin tjetër i cili thot fill in, mbushni hapësirat boshe. Kemi fjalët mineral, fizzy, dairy, dessert, canteen, surfaces, chopping board, raw, habits and portion. Atëherë mineral është mineral, pra mineral water. Fizzy janë fizzy drinks, janë këto pijet pijet me gaz, më pijet me sheqerna, si mund ta themi. Dairy është fjala dairy products, pra produktet e bulmetit. Dessert, ëmbëlsira. Canteen është mensa, mensa, për shembull, school canteen, mensa e shkollës. Surfaces, sipërfaqet. Chopping board, dhe rast coptimi që e përdorim në kuzhinë. Raw, ne e morëm do thotë i pagatuar ose raw meat, për shembull, mishi pa bërë, i pagatuar. Habits, zakon. Kur ke pra kur përsërit një diçka që e ke, ne themi huq ose zakon. Portion është racion, a portion of chips please, një racion patatesh ju lutem. Atëherë këto fjalë do të plotësojmë me fjalitë e mëposhtme. Milk, cheese and yogurt are hapësir products. Qumështi, djathi dhe kosi çfarë janë? They are called dairy products, pra quhen produkte bulmeti. I never have hapësir drinks. They have a lot of sugar in them. Unë nuk përdor kur pije me gaz, pra është ideja, ato kanë shumë sheqerna në to. Pra, I never have fizzy drinks, they have a lot of sugar in them. Never store, hapsir, meat with cooked food. Kur mos e vendosni mishin e pagatuar ose mishin e pabër me ushqimet e gatuara. Atëre, si thamë në mish i pabër ose i pagatuar, përdorim raw. Never store raw meat with cooked food, pra mos e fusni kur në frigorifer mishin e pagatuar ngjitur me ushqimet e gatuara, për shkak të mikrobeve që ka, pra. My favorite is chocolate cake. Pra, mund të themi ëmbëlsira ime e preferuar është torta me çokoladë. Atëherë themi dessert. My favorite dessert is chocolate cake. Ëmbëlsira ime e preferuar është torta me çokoladë. We must keep all kitchen, hapësir, clean so the germs don't spread. Ne duhet të mbajmë të gjitha sipërfaqet e kuzhinës të pastra në mënyrë që mikrobët të mos shpërndahen. Atëherë si themi we must keep all kitchen surfaces. Surfaces. We must keep all kitchen surfaces clean. Ne duhet të mbajmë të pastra të gjithë sipërfaqet e kuzhinës. So the germs don't spread. Në mënyrë pra që mikrobët të mos hapen ande këtej. Some people have a strange eating. Hapsir. Atëherë disa njerëz kanë një zakon të ngrënit të çuditshëm. Atëherë kjo është një shprehje. A strange eating habit. Ose strange eating habits. Disa njerëz kanë zakone të çuditshme ngrënjeje ose të ngrënërit. Use the if you're going to cut up vegetables. Përdor, hapësir, në qoftë se do të coptosh perimet. Atëherë çfarë përdorim ne? What do we use when we want to cut up vegetables or when we want to chop vegetables? We use the chopping board. Pra çfarë përdorim ne kur duam të coptojmë perimet? Përdorim chopping board për dërasën e coptimit. We use ose use the chopping board if you're going to cut up vegetables. Përdor dërasën e coptimit në qoftë se do të coptosh perimet. Can I have a glass of water please? Atëherë ne këtu na ka mbetur mineral, contain the portion. Ne vedim fjalën mineral water, pra ujë mineral. Can I have a glass of mineral water please? A mund më jepni një gotë me ujë mineral, ju lutem? I want a small hapsir of chips. Unë dua një racion të vogël patatesh ose patatinesh. Atëherë kemi fjalën portion, portion që do thot racion. I want a small portion of chips. Unë dua një racion të vogël patatesh. There are delicious cheese sandwiches in the school canteen. There are delicious cheese sandwiches in the school canteen. Pra ka sandwich të shishëm me djath në mensën e shkollës. Tani do të vazhdojmë me ushtrimin e fundit për sot, i cili thot: Choose the correct word. Zgjidhni fjalën e duhur. I have a glass of milk or ose and orange juice for breakfast. Por që të plotësojmë saktë, ne duhet të kuptojmë ose duhet të rikujtojmë çfarë përdorimi ka secila prej tyre.
Kur përdorim or, neve japim mundësi, pra mundësi zgjedhje, mund të përdorësh këtë ose atë, ose mund të zgjedhësh këtë ose atë. Kur themi and, është lidhës bashkëprindice dhe këtu ne bashkëprindicim mendimet, pra qofshin pozitive apo negative. Pra japim një mendim pozitiv dhe i bashkangjitëm një mendim tjetër pozitiv kur përdorim and. Ndërsa or, bëjmë zgjedhje, pra ose këtë ose atë. Ndërsa kur përdorim but, neve kundërshtojmë, pra japim një herë një mendim pozitiv dhe përdorim but, direkt mohojmë pas. Edhe e kundërta, mund të japim një mendim negativ, përdorim but dhe japim një mendim pozitiv pas. Pra shohim në praktik. I have a glass of milk or orange juice for breakfast. Unë pi një gotë qumësht ose një gotë me lëng portokalli për mëngjes. We've got bananas or we haven't got any apples, apo we've got bananas but we haven't got any apples. Tham, në qoftë se një pjesë do jetë pozitive, pohore, e tjetra do jetë mohore. Pra në këtë rast përdorim but. We've got bananas, but we haven't got any apples. Ne kemi banane, por nuk kemi mollë. Don't eat a lot of sweets. And chocolate, apo but chocolate. Mos hani shumë ëmbëlsira dhe çokoladë. Pra i bashkangjisim me lidhjen bashkëprindice and, pra. Don't eat a lot of sweets and chocolate. Dakor? Mos hani shumë ëmbëlsira dhe çokoladë. What would you like? A mineral water or a Coke? Pra çfarë do të donit? Një ujë mineral apo një Coca-Cola? Pra edhe një herë këtu kur bëjmë ofrojmë zgjedhje, pra, ne përdorim or, që do thot ose. I love tea, but I don't like coffee, apo and I don't like coffee. Kujdes, kur njëra pjesë është në pohore dhe pjesa tjetër është në mohore, ne përdorim but, sepse but është pikërisht ajo që bën kundërshtimin. I love tea, but I don't like coffee. Unë pëlqej çajin, por nuk pëlqej kafen. Dekord, pra, këto ishin ushtrimet që doja të rikujtonim bashkë për modulin numër 7. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin e ardhshëm.